Këtim tashmë në studio pas tyre Voxave, ndërkohë që jemi bashkë me Emirën për ta fillu lojën shpërbise. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe një herë për të gjithë shikuesit e emisionit dhe të rubrikës. Mirë se po takohemi përsëri së bashku, e ne tani erdhi koha e lojës shpërblyese, në të cilën ju të gjithë shikues mund të bëheni pjesë duke na kontaktuar në numrat tonë të telefonit, të cilët realisht janë duke u shfaqur në ekran. Përgjigjuni pyetjeve tona sakt në mënyrë që të fitoni edhe shpërblimet. E ndërkaq që dua të falenderoj edhe sponsorat për ditën e sotme, që është Jumbo dhe Art Image, dhe ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për bashkëpunimin. Jumbo, një vend i cili mund të gjeni mbi 30.000 produkte të ndryshme, duke filluar nga ato shtëpiake, lodra të ndryshme për fëmijë, dhe ju e dini më mirë se unë se çfarë produkte mund të gjejmë në Jumbo, çfarë llojshmërie të tyre ka. Kështu që Jumbo sot ka vendosur për fituesin e parë që të dhuroj një çak prej 50 euro blerje në Jumbo si pas preferencës suaj. Pra, personi i parë që përgjigjet sakt do t'a fitoj këtë kupon të dhuruar nga Jumbo. Ndërsa fituesit e tjerë gjatë lojës do të marrin bileta teatrale nga Art Image, një shfaqje teatrale e cila do të realizohet të enjtën në ora 7 mbrëmjes në Teatrin Kamertal. Ju keni se cili fitues nga 2 bileta për të ardhur dhe për të shijuar shfaqjen. Është një shfaqje jashtëzakonisht e mirë, nëse e mbaj mend ishte edhe Ryva Kajtazi e cila do t'a luaj këtë shfaqje, cila quhet Takime në Burg. Faleminderit shumë sponsorat për ditën e sotme. Me sa duke tashmë e kemi një telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Me sa duket e mbylli dhe ne ndërkohë po e presim edhe telefonatën tjetër. Dhe më duhet për të gjithë shikuesit që t'ju cek edhe një herë që keni 15 sekonda kohë për t'ju përgjigjur pyetjes. Me sa duket e kemi një telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Asbija ka zegra. Si po kalon sot? Bie. Apo e shion me neve mëngjesin? Po, që jam të ju shiku në televizor. Apo, Ani, faleminderit shumë, super. Tash unë e po e vazhdoj një pyetje me zgjedh këtu për ty, edhe shpresoj që t'jesh e sakt në përgjigje. Ta shohemi. Hajde, ta shohem. Cili është kryeqyteti i Emirateve të Bashkuara Arabe? I ke edhe pak sekunda ko? Abu Dhabi. Abu Dhabi, bravo, është përgjigje e sakt. Dhe ti e ke marur sot, je fituesja e pare lojës, e ti e ke fitu qekun nga Jumbo prej 50 eurove dhe do të blesh si pas preferences tënde. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pres me shumë kënaqësi edhe herave të tjera. Për çdo dit lajmërona po sun pezon. Po ati sot, ma mirë që e këzun sot. Kalof shmirë, faleminderit. A na duhet mu lajmru, a jo? Po, jo, masi që të kryet emisioni, atëre ju lajmruajni që të marrë një shpërblimin. Pas taj se kemi shumë telefonata, e këtu është problemi. Ani, faleminderit shumë. Të marrë po, ajtë. Sot mire kemi shikus. Ja rriti. Ok, me sa duket e kemi telefonata që të dovinë tani, të cilët do të fitojnë, do të marrin biletat nga Art Image për shfaqen teatrale. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, apo dëgjojme? Me sa duket, linja përfundoj. Ja, bëjmë një thirrje gjithë atyre që po thrasin, që t'ja ndalin zërin televizorit në momentin që flasin me Emirën, për shkak se po kryohet ajo zërimi edhe nuk po arri me komuniku me Emirën. Kështë që në momentin që thirrni, ndalin i zanin. Po, ajde, keme edhe një telefonat tjetër tani. Alo, përshëndetje? Përshëndetje? Alo? Alo, t'lut nga mundesh, zonin mja ndojlë televizionit nëse veç është t'lëshut? Po. Një që t'komunikoj ma mirë. Unë gjesh, pa heret u lejmërova, po, dhe me hanu, undërprej. Undërprej, oke, s'ka problem. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Si e? Mirë. Kush nga telefonon, si quesh?
Bekimi, mirë mëngjesi Bekim dhe mirë se po takohemi për sëri këto në lojën shpërblyese. Mirë mëngjesi. Une po e zgjedi tash një pyetje për ty. Po. Edhe shpresoj që t'jesh i sakt. Besoj. Okej, po vazhdoj. Në cilin vit ka vdekur presidenti Ibrahim Rugova? Ibrahim Rugova ka vdekur në vitin 2006. Bravo, dhe përgjigja është e sakt. Ti ke fituar një bilet, realisht ti ke fituar dy bileta, mund të vish vetë i dyti në shfaqen teatrale të Ajntën. Faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. E të lutem na telefono pasi që të mbaroj rubrika në rregull në mënyrë që të kontaktojmë për të dhënë shpërblimin. Faleminderit shumë. Në rregull, tani duhet të kemi edhe telefonata të tjera, me sa duke disa nga shikuesit po ankohen se 15 sekundë që është pak i shkurt, e disa të tjera as nuk po ju duhet 15 sekundë, që kjo është arsyeja pse kemi zgjedhur 15 sekunda, sepse nëse ti e di përgjigjen, atëherë 15 sekunda janë të mjaftueshëm për të dhënë përgjigjen e saktë dhe jo për ta kërkuar diku tjetër. Alo, përshëndetje, kemi edhe një telefonat. Alo, përshëndetje. Me sa duket përsëri pak linja është ngarkuar dhe kemi këto problemet e vogla. Mirëmëngjesi, kush na telefonon? Gania. Gania, mirëmëngjesi Gani. Mirëmëngjesi. Po je shikues si rregull Gani apo? Më duket se s'është hera e parë që të kam në rubrik. Jo, vetëm të kam hera po ajo të më thonë. Më shoka. Faleminderit, falenderoj arzakonisht shumë për telefonatën tënde. Uroj që t'jesh i sakt për sëri. Edhe pse nuk po e dëgjoj mirë, unë për sëri po vazhdoj të bëj. Faleminderit shumë që je shikues i rregullt të jonit. Falenderoj shumë. Kjo vetë se po dihet, shkoa ku çunë vrejta më një herë, sepse është nuk është hera e parë që e përcjell lojën dhe je pjesë e saj. Falenderoj arzakonisht shumë. Atëherë unë po vazhdoj me pyetjen. Lidhja shqiptare e Prizrenit u mbajt më. Duhesh datën, më ma tregu. Po, lidhja shqiptare e Prizrenit. A i këndo një ide ke edhe pak sekunda ko? Jo, që ku ka përgjit, ka të e përgjit, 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 përgjit. Në regull, s'ka problem, pres me shumë kënaqësi edhe herave të tjera, Gani, duke që nëse e shikua si regull. Faleminderit shumë për telefonatën. Atëherë përgjigja e sakt për këtë pyetje është 10 qershor 1878 dhe nëse nuk gaboj është organizuar nga Haxhi Zeka. Shnat pranvera. Faleminderit. Faleminderit. Dhe kjo ishte e vërtet se nuk isha e sigur do me thunë Haxhi Zeka, pasi që e sakt. Fjale vërtet. S'kam shpërblim sa të vërtet e mirë. Ndërkohë që ne presim edhe telefonatat të tjera. Pranvera shkëput e linjën. E kom Trump, kërkoj njës. Op, edhe një linjë tjetër e shkëput. Alo, përshëndetje, kemi edhe një telefonat tani. Alo, përshëndetje. U shkëput. U shkëpot për sëri dhe kjo është krejtësi shkak i linjës së ngarkuar, duke qenë se i lutem shikues të abëni me rodhë. Opa, pra për sëri e njëjta. I mërëm sysë. Alo, përshëndetje. Duke që tani e kemi një të sukses shme besoj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e një si quesh? Përshëndetje. Përshëndetje, apo më dëgjojnë? Mirë, mirë, Hyseni nga Gjiladi. Hyseni, apo? Po, po, Hyseni, apo? Po. Mirë mëngjesi, Hysan, si e? Në mëngjesi, mirë jema, Hyseni, a një mirë. Mirë, faleminderit. Na me juve pëshjojna shume me telefonatat e juaja, kështu që shpresoj që edhe ju me neve, apo jo? Në dhe na ju për që edhe në përshdo detë, është të emisioni që lumë. Faleminderit, shumë. Ka shikur shmëri jashtë madhe me emisionet lojlojshme.
Faleminderit shumë, Enak, për respektin edhe interesimin e ju i kemi vendos edhe mi u shpërbly ka pak shtu në fund të emisionit. Faleminderit. Kështu që une po vazhdoj me zgjedh këto një pytje, e shpresoj që tjetë e sakt. Hajde, si quhet punuesi i hartave? Hartograf. Hartograf, ishte një pyetje e lehtë për fatin tënd, kështu që je fitues i dy biletave dhe mund të vish veti dyti ta shikosh dhe ta shijosh faqen teatrale që do luhet ajtën brëma. Kështu që të falenderoj shumë dhe të lutem na kontakto pasi që të mbarojmë që të marrësh problemin. Në rregull? Rregull, faleminderit shumë. Atëherë, ndërkohë që ne po presim ende telefonata të tjera. Alo, përshëndetje. Shpresoj që tani mos të kemi kësi probleme, kështu të linjes së ngarkuar dhe shpresoj të marrim një telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Okej. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush na telefonon? Gazmendi, Gazmendi Marina. Gazmend, të lutëm, a janë dojlë zonin televizionit? Të unë krejt po e dëgjoj vetën këto anë. Pa tjetër. Okej, falimderit. Si po kalon sot? Mirë, po kalon mirë, si përshime mirë, si zakonisht mirë. Faleminderit shumë për telefonatën, e unë tani po vazhdoj me zgjedh një pyetje për ty. Faleminderit, patjetër. Atëherë, cila është maja më e lartë në botë? Maja më e lartë është Montana Everest. Mount Everest. Bravo, përgjigja është e saktë. Dhe të lutem na kontakto më njëherë pasi që të mbaroj rubrika. Faleminderit shumë. Dhe tani më duket se kjo ishte telefonata dhe shpërblimi i fundit, që ne e dham dhe telefonata e fundit që e marëm, dhe i falenderoj edhe njëherë shumë të gjithë shikuesit dhe ndjekësit të antë regull që po telefonojnë, i falenderoj shumë për shpërblimin, për interesimin e tyre dhe ne do të shpërblim këtë me shumë dhurata tjera të ndryshme, por vetëm mjafton që ju të telefononi dhe të jeni pjesë e lojës. Faleminderit jashtëzakonisht shumë. Faleminderit shumë Ardi dhe Pranvera. Faleminderit e Mira dhe tim, edhe gjitha atyre që telefonuan dhe që në ndoqen edhe sot, duke qënë se jemi në fund, faleminderit që ishit me ne. Faleminderit edhe Vëzë Fashion, ne do shi...